të bënim një anketim për të parë se nga jemi, nga cilat qytete apo dhe shtete mund të jemi këtu sot. Dhe po vumbi do na ndihmoj, po. Pra mund të jeni duke plotësuar nga cili shtet apo e ndiqni këtë webinar, klikoni tek ajo nga jeni ju dhe ku jepni mësim. Do jetë interesant në këtë takim, do jemi vetëm një orë së bashku sot, me që jemi online, nuk do jemi si që jemi zakonisht për 2 orë të plota. Okej, ja ku është edhe janë përgjigjet edhe e anketimit nga Shqipëria, 71%, Maqedonia e Veriut 2%, edhe tjetër janë. Kemi nga shkollat 9 vjeçare, kemi 30% që po marrin pjesë këtu, dhe pastaj nga shkollat fillore, nga shkollat e 26, shkollat e mesme 12, edhe parashkollori 1%. Më fani për juve, që mbase është herë e parë që po merrni pjesë në një webinar të ISP-s në Shqipëri, doja të shpjegoja pak se kush jemi ne. IR, International School Project, krijon një komunitet për mësuesit apo dhe drejtuesit në EDUKIM, ku ne të mund të marrim gjithse cili prej nesh të gjej një inkurajim, të gjej këmbim eksperiencash, të gjej motivim, madje edhe transformim, zhvillim, ndikim. Ne përpiqemi pikërisht pra që si ISP të krijojmë një komunitet të tillë për mësuesit edhe drejtuesit në EDUKIM. IR International School Project ka si synim të zhvillojë mësuesit në 3 dimensione. Dimensioni i parë është ai profesional dhe doja të shpjegoja pak, domethënë cilat janë disa nga aspektet që ne organizojmë, cilat janë nga disa nga aktivitetet që ne organizojmë për zhvillimin profesional, që është ky webinar, seminare të rregullta mujore, me tema nga më të ndryshme që janë shumë të updateuara, të përditësuara sipas nevojës që kanë mësuesi. Organizojmë trajnime, konferenca, qoftë edhe me suksesin në shkollë, me tema suksesi në shkollë apo ndërpërsit të ndërthyesit. Këto janë disa prej seminareve, trajnimeve, konferencave që ne organizojmë për zhvillimin profesional tuaj. Gjithashtu fokusohet një qëllim tjetër i ISP-s është që të zhvillojë edhe aspektin personal. Për aspektin personal ne kemi edhe takime individuale apo edhe takime në grup të vogël, edhe seminare, trajnime, konferenca çiftesh, kemi për të zhvilluar më shumë për martesën apo trajnime inteligjenca emocionale dhe të tjera si këto. Dhe kemi njëkohësisht edhe një fokus që është zhvillimi shpirtëror, që është me kundërshtrimin biblik. Dhe këtu gjithashtu organizojmë konferenca, trajnime të ndryshme, takime në grupe të vogla, ku kemi tema të ndryshme që mund të zhvillojmë, njëkohësisht edhe takime individuale, ku diskutojmë thellë edhe sinqerisht për gjërat e thella të jetës të Zotit, cili është kuptimi, cili është qëllimi i jetës, se kemi vuajtje vështirësinë dhe si ti përballojmë ato. Pra këto janë 3 qëllime ose 3 fushat ku ISP synon të zhvillojë mësuesit. Webinari i sotëm është një pjesë e zhvillimit tuaj profesional. Dhe mezi po presim që të dëgjojmë edhe forcën tonë së shpejti. Henry Adams ka thënë, një mësues ka ndikim deri në pafundësi. Asnjëherë nuk mund të thuhet ku mbaron ndikimi i tij. Dhe vërtet është në zemrën tonë të ISP-s që mësuesit të kenë një ndikim që të lërë gjuhën për gjithë jetën, duke u transformuar ata vetë më së pari edhe duke lënë ndikim tek nxënësit edhe tek komunitetet tona. Përpara se të fillojmë, unë dua të bëj disa lajmërime që janë të rëndësishme. Më thonë e para dhe do ju njoftojmë edhe përsëri në fund, do ju kujtojmë që përveç këtë webinarit së shpejti në muajin nëntor ne kemi edhe 2 seminare që do jenë fizikisht në Tiranë edhe në Elbasan. Në Elbasan me datën 3 nëntor tek Hotel Imperial
dhe do jetë në orarin 3:30 deri në 5:30, ndërsa këtu në Tiranë do jetë tek zyrat e organizatës son, që është menjëherë pas të vëshës, me datën 12 nëntor, ora 4:30 deri në 6:30. Për pjesëmarrjen në këtë webinar, ju do merrni një certifikat digjitale. Kështu që ju lutem siguroni që do vendosni mirë informacionin tuaj dhe do ja u dërgojmë me email. Gjithashtu, ne duam që të kemi një kohë në fund fare për pyetje-përgjigje, për mbase mund të ketë disa prej gjërave që Kristi nuk do ketë mbuluar gjatë seminarit të saj, dhe ju do kemi një 10 minutë për pyetje-përgjigje. Dhe gjithashtu, për këtë, dua që të sigurohem që aty tek chat, e shikoni tash po kemi plot njerëz që janë futur aty, aty mund të shkruani edhe pyetjet tuaja, dhe do kemi mundësi për të patur të kohë me pyetje-përgjigje. Gjithashtu, në fund fare, kemi një lajmërim të rëndësishëm për grupe të vogla menjëherë që do zhvillojmë së shpejti, qoftë online ose fizikisht, dhe ju lutem që ndroni deri në fund që të merrni edhe këtë informacion. Siç e keni lexuar edhe për webinarin e sotëm edhe tek postimi që kemi vendosur në Facebook, tema është metoda udhëzuese gjatë COVID-19. Trajnerja jonë e sotme na vjen nga Amerika, edhe jemi shumë të gëzuar sepse ajo ka një eksperiencë, një përvojë goxha të madhe si trajnere, dhe sidomos për edukimin fillor. Dhe ajo do na jap disa këshilla praktike edhe të thjeshta, të cilat do të vinë nga eksperienca që ato kanë patur në disa shkolla dhe kanë rezultuar me sukses. Pra ajo do na sjellë disa metoda udhëzuese që do jenë praktike që tashmë i kanë provuar. Edhe ajo synimi i saj është i njëjti si me tonin, si me tuajin. Që të kemi orë mësimit të sigurta për të mbajtur nxënësit të angazhuar dhe duke mësuar. Edhe shpresoj që do kënaqemi. Cila është folësja jonë? Kristi do ta prezantoj edhe ajo vetveten, po unë dua vetëm të përmend përpara se ta ftoj dhe të filloj të flas, dua të përmend vetëm disa kualifikime, se ajo do ta prezantoj vetveten. Një nga kualifikimet që e dallon Kristin është që ajo në mënyrë aktive synon metoda progresive të mbështetura në kërkime dhe si në mësimdhënie edhe në mësimdhënie. Gjithashtu ajo është shumë natyrshëm pozitive dhe inkurajuese dhe motivuese për kolegët e saj dhe për nxënësit. Njëkohësisht është shumë e vetëdijshme për sfidat që ka edukimi dhe i paraprin atyre. Ndërkohë, nga aspekti personal, këto i mora nga mami i saj, këto të dona, ajo është e martuar prej 26 vitesh me Don, ka 2 fëmijë, 2 djem, Drake edhe Keller, dhe jeton në Indiana. Dëshirat ose hobet e saj, pasionet e saj, janë të lexoj, të luaj tenis, kopshtari, ski edhe të gatuaj. Pa ngurim tani dhe të ftojmë Kristin, dhe bashkë me Kristin do kemi edhe një interpretuese, përkthyese që do jetë Besiana Rajta. Për ju që doni, domethënë ta ndiqni Kristin në anglisht, rrini aty ku jeni, ndërsa për ju që doni ta ndiqni në shqip, aty ku anash në fund do të keni interpretation. Dhe duhet të shtypni German. Në atë lloj mënyrë ju do dëgjoni në shqip. Seminarin sot. Dhe të ftojmë Kristin, okay, you are on, Christy. Thank you, Alma. Greetings from the United States. I am Christy Schwarzentuber, and today we will be talking about effective instructional methods during COVID-19. I have created a presentation to share with you, and I would like to do that now. These ideas we will discuss today. Idetë që do të diskutojmë sot janë strategji që do të mbajnë nxënësit tuaj të angazhuar dhe duke mësuar, ndërsa siguron gjithashtu mbrojtjen tuaj dhe të nxënësve tuaj gjatë kësaj pandemie. Së pari po prezantohem. Unë punoj si një trajnere e ciklit parauniversitar, që do të thotë që punoj për një departament të sistemit arsimor këtu në shtetin e Indianës.
dhe bëj trajnime për zonën tonë. Unë marr pjesë në planifikimin dhe zbatimin e programeve të zyrës sonë. Unë mbështes departamentin e matematikës në nëntëvjeçare dhe shkollë të mesme. Gjithashtu ndihmoj mësuesit e rinj që ta bëjmë të lehtë tranzicionin e tyre në rolin e tyre si mësues. Përveç kësaj, unë jam një ndihmës profesore. Kam përvojë qoftë në shkollat fillore dhe të mesme në sektorin privat dhe publik. Kam përvojë në ciklin fillor me grupe të mëdha, kur kam pasur mundësinë që t'jap mësim në kontekste me 50 gjërë 100 nxënës me raste. Kjo përvoja ime vullnetare në këtë setting ka qenë sfiduese, kështu që unë ju përgëzoj ju që jeni mësues të fillores. Kam dhënë shumë trajnime të ndryshme në korporata të ndryshme ndërkombëtare. Gjithashtu shpeshherë unë marr ftesa për të folur në shtetin e Indianës në lidhje me temën e metodave udhëzuese në mësimdhënien e matematikës. Strategjitë që do të ndaj me ju sot janë duke u implementuar aktualisht në sistemin tonë arsimor me sukses të madh. 96% e nxënësve sot janë në përshkolla çdo ditë në një orar të rregullt. 4% e nxënësve tanë kanë zgjedhur programin e arsimimit në distancë. Secila nga fotot që do të shikoni sot gjatë këtij prezantimi janë foto të studentëve real nga shkollat tona në shtetin tonë. Pavarësisht që ne kemi studentët në klasa dhe duke punuar pranë njëri tjetrit, ne kemi patur vetëm 0.2% të nxënësve që kanë rezultuar pozitiv në testimin ndaj COVID-it. Edhe po flasim për harkun në kohor të 2 muaj e gjysmës që kur kemi filluar shkollën. Ngjyrmimi i kontaktit ka treguar që asnjë prej këtyre infektimeve nuk ka ndodhur gjatë ekspozimit në shkollë. Pra, të gjitha këto infektime kanë ardhur jashtë sistemit ton shkollor. Si pasojë e këtij suksesi, sigurie dhe mbrojtjeje, neve kemi patur telefonata nga shkolla përtej shtetit ton që na marrin për të mësuar rreth këtyre procedurave sigurie. Megjithëse ne kemi patur disa procedura në çdo shkollë që kanë kontribuar në këtë sukses, siguria në klasa në fakt është ajo themelorja, janë ato të thjeshtat. Nxënësit dhe mësuesit i mbajnë maskat gjatë gjithë kohës. Pra, në rastet kur nxënësit janë të ulur dhe janë në një distancë 2 metra larg njëri tjetrit. Në këtë setting kanë mundësi që t'i heqin maskat. Gjithashtu edhe mësuesit, nëse janë duke dhënë mësim aty përpara në klasë, dhe gjenden në një distancë 2 metra larg studentëve, nxënësve mund t'i heqin maskat. Kur nxënësit punojnë bashkë ose një mësues punon pranë një nxënësi, ne e kufizojmë këtë bashkëpunim ose punë mes tyre në më pak se 15 minuta. Dhe patjetër që pas përdorimit të tavolinës ose tryezës nga çdo nxënës, ne pastrojmë tavolinën. Tani le të shohim praktikat më të mira për klasën. Ndërsa ne po flasim për këto strategji, nëse ju keni pyetje, me shumë kënaqësi do t'i pranonim nëse ju i shkruani në këtë kutinë e chatimit në Zoom. Pastaj, ndërsa afron fundi i webinarit ton, do t'i adresojmë këto pyetje. Këto metoda për cilët do të flasim sot janë të bazuara në studime dhe janë efektive për mësimdhënien e nxënësve kudo në botë.
Këto janë metoda që po i përdorim aktualisht në sistemin tonë shkollor, me siguritë e mbrojtje maksimale. Studimi i bazuar në tru ka zbuluar që në orën e një mësimi, 15 minutat e para janë më efektivet. Në këtë harë kohor, studentët, nxënësit janë më të gatshëm për të mësuar dhe më të kthjellët. Gjaku po qarkullon në tru sepse sapo kanë ardhur janë të freskët. Kjo na u jep atyre mundësinë që t'i kuptojnë më mirë konceptet dhe t'i mbajnë mend më shumë, më gjatë. Për këtë arsye është e rëndësishme që ju të tregoni, të prezantoni përpara klasës material të ri ose të vështirë gjatë atij 15 minutësh të parë. Ky studim i bazuar në tru ka treguar gjithashtu që vëmendja, kozgjata e vëmendjes së nxënësve është në përputhje me moshën e tyre. Kjo do thotë që në shkollat e mesme ne s'duhet kemi më shumë leksione mbi 15 ose 20 minuta. Leksionet, mësimet për nxënës në moshë më të re duhet jenë edhe më të shkurtra, pra në përputhje me moshën. Për shkak se ky 15 minutë i parë është kaq i rëndësishëm, ne mund ta imitojmë këtë duke ndryshuar aktivitete në çdo 15-20 minuta, duke u dhënë nxënësve ushqime të shkurtra mendore, ndërsa kalojmë nga një aktivitet në një tjetër, duke ju dhënë atyre e larmishmëri, mësimeve tona në fakt, larmishmëri dhe interes. Një autor, një poet anglez, William Cooper, ka thënë që larmia është piperi i jetës. Edhe psikologu rus Lev Vygotsky, në rezultatet e studimeve të tij, vuri re që në llojin e mësimit të skelave, pra që ka edhe larmi, është mënyra më e mirë se si studentët, nxënësit ta marrin informacionin e ri. Pra, kjo do thotë që ne duhet të ndërthurim përmbajtjen e mëparshme me përmbajtje të re. Kjo lloj skele ose strukture e bën të lehtë për trurin që të krijojë lidhje më të forta, duke kujtuar ato që njohin tashmë dhe duke bërë marrjen e informacionit të ri më të lehtë. Me që po flasim për trurin edhe procesin e të menduarit, një gjë që duhet mbajtur parasysh është kuptimi i raporteve. Raporti është midis asaj që kush po bën mendimin dhe të folurin. Doug Lemovi, i cili është autori i një libri Teach Like a Champion, mëso si një kampion, njëshi dhe dyshi, e ka ndarë raportin në 2 pjesë, në raportin e të menduarit dhe raportin e pjesëmarrjes. Për shembull, kur një mësues po jep mësim aty përpara klasës, kush po e bën edhe aspektin e të folurit dhe të menduarit. Është e qartë që është mësuesi. Ne shumë dëshirojmë që edhe shpresojmë që nxënësit tanë janë ata që e bëjnë mendimin në bazë të asaj që themi neve. Por jo me patjetër ndodh kështu. Ata shumë mirë mund të jenë duke parë ëndra me sy hapur. Një rast tjetër kur duhet të kemi parasysh raportin është kur i bëjmë një pyetje një nxënësi. Nëse po i bëjmë pyetje vetëm njërit nxënës, ai do të jetë i vetmi që bën edhe mendimin edhe të folurin. Po sikur në vend që të bëjmë pyetje vetëm për një nxënës, i bëjmë një pyetje të gjithë klasës dhe i kërkojmë klasës që t'ja japi përgjigjen e asaj pyetje që është bërë partnerit që ka në krah. Tani kemi siguruar të paktën përfshirjen e 50% të klasës në mos të më shumë. Pra që po bëjnë të dy, edhe mendimin edhe të folurit. Një mundësi tjetër është t'i bëjmë klasës pyetjen dhe pastaj të kërkojmë atyre që secili të shkruajë vetë përgjigjen. Kjo e bën të mundur që 100% e nxënësve në klasë të jenë të përfshirë. Ky është raporti pra.
Tani në këtë moment, çdo nxënës po punon. Në çdo moment, çdo rast kur neve I kërkojmë dikujt që të punojë me një partner ose të bëj të shkruaj vetë përgjigjen, ne duhet jemi duke ecur nëpër klas, duke mbajtur maskën patjetër, për të siguruar që nxënësit po marrin pjesë në këtë aktivitet dhe po mësojnë. Le të flasim shkurtimisht për punën e dyshe. Unë di që ka shumë mësues që janë ngurrues për punën e dyshe. Shumë kanë merakun që studentët do devijojnë nga tema, nxënësit do shmangen nga tema. Ose mbase ata ndihen që vetë si nxënës do t'u dalë kontrolli I klasës jashtë kontrollit. Kjo mund të ndodhë, por është diçka që mund edhe ta mbajmë në shina nëse japim udhëzime të sakta. Kur ne u kërkojmë nxënësve të punojnë në dyshe, u themi me saktësi çfarë duam prej tyre. Pra çfarë duhet të bëjnë dhe çfarë s'duhet të bëjnë. Pasi kemi vendosur këto udhëzime, duhet jemi ende duke qarkulluar nëpër klasë, duke u siguruar që nxënësit po bëjnë atë punë që është kërkuar dhe gjithashtu mund të jemi ndihmë për çdo pyetje që mund të kenë. Gjatë kësaj periudhe pandemie duhet të sigurohemi që nxënësit po e mbajnë maskën dhe të punojnë në dyshe më pak se 15 minuta. Nëse shikoni fotot, është shumë e zakonshme për mësuesit tanë që t'i vendosin nxënësit të punojnë në dyshe dhe pastaj ta afishojnë, ta vendosin punën e tyre diku nëpër klasë. Kështu që ata mund të kenë në dorë një fletë ku kanë mbajtur shënime ose në fletore, që ose siç mund të shikoni në shumicën e fotove këtu ka një iPad në dorë. Pra, ata po ndërveprojnë me materialin që mësuesja u ka dhënë paraprakisht. Në dyshe ata bëjnë punë të ndryshme, plotësojnë fletë, punë laboratorike ose thjesht duke komunikuar me njëri tjetrin për idetë që mësuesi ndan atë ditë. Lëvizja në dyshe për gjatë klasës inkurajon komunikimin në dyshe dhe ndërsa ato ecin, gjaku vazhdon e qarkullon që e bën më të lehtë për një nxënës të kuptojë konceptet e reja më mirë. Puna në grup gjithashtu u jep mundësi nxënësve që të angazhohen. Disa studime kanë treguar që sa student mësojnë më mirë nëse janë të përfshirë kinetikisht, pra nëse kanë lëvizur ndërsa with their bodies. This makes math games, science labs, and cooking tasks more effective, especially with reaching those students who don't normally excel in the classroom setting. During COVID-19, when we assign group work, we need to be sure to document what students we had working together in case we need to do contact tracing later on. Small group work is also effective for remediation. As we as teachers are circulating the room during independent work time, we can be assessing what students understand the work and those that don't. Then we can take that time, which is a perfect time, to pull those students aside to remediate. When doing this, we typically suggest that the teacher put their back to the wall, place the 4 or 5 students they want to remediate in front of them, which puts their backs to the rest of the class, avoiding any distractions for those students. It also allows the teacher to be able to see the entire class, not only those they are remediating,
but those who may be working on independent review work or another assignment. Rotations are another way to teach a difficult concept the first time. When you know you have a concept that has typically been difficult for students in years past, this is Përcaktuar një koncept të vështirë që me herën e parë. Tani forward the side of the room so that their back is now against the rest of the class that may be doing another assignment. Then you move to that side of the room, teach the difficult concept to the smaller group where students may feel safer asking questions. Then, halfway through the period, or when you have finished teaching this concept, you move to the other side of the room, turn that group of students toward you with their back to the rest of the class, while the first group is working on the assignment. Our teachers and students have found this so successful that they eventually add a third and even fourth rotation, where the third rotation allows student-led groups, basically partner work, that could be over something just a little bit harder than review, but allows students to ask questions to each other as they work through the assignment. Some of our teachers are fortunate enough to have another adult in the room, which allows them to have a fourth rotation where that other adult is teaching a concept or reteaching something that students struggled with. Remediation is vital for academically low students, but research has found that there are several other factors that help these students excel. Teachers who take the time to develop relationships with those students typically are rewarded with a desire from those students to please the teacher and do their best. Developing relationships can look as simple as a greeting and a question about their weekend, something outside of the classroom. Journals are another way to get to know your students and then incorporate their interests, say soccer, into the lesson that you present the next day. Students also need a safe place of community to learn. It's scary to reveal that you don't understand something in front of your peers and then ask a question. Yet safety to ask questions is exactly what those low students need. We need to celebrate the bravery of asking questions and establish our classroom as a collection and community of learners. We should still set high expectations for our academically low students, but use formative evaluations to help us determine which students need more help. A formative evaluation can look as simple as asking a question and seeing how students respond to that question. John Hattie, an extensive researcher and author of the Visible Learning series, has found that students will progress twice as fast as in a typical classroom if the teacher uses formative evaluations. He has also found that if that same teacher pulls those students aside, just like we were talking about before, those students will progress 2.5 times faster than typical classroom methods will. We have already discussed how having students talk in class improves what Doug Limov calls ratio.
When students are talking, they are working out their learning in their minds. John Hattie's research has told us that this will also advance our students twice as fast as typical methods in the classroom. In fact, he tells us in the mathematics classroom, we should have students speaking 50% of the time. Many of our teachers employ something called think, pair, share. This is when teachers present a question, allow the students time to think, ask them to share with the partner, either close to them, or maybe one across the room so that students will stand up and walk and get the blood flowing to understand a concept. But when they compare their answers with pair, then the teachers will call on pair partners to answer the question. This gives students a safe place to compare answers before sharing this with the entire class. Another method is to have students explain work at the board. Just like you see the 7th grade Algebra 1 student in this picture, explaining the distributive property. You can even have students teach from their seat while you write or note what they are saying on the board. This allows students to hear the concept in their generation's words and ideas, making it more understandable to them. Another method is to have students use paraphrasing. This is where a student answers a question, and then after the answer has been said, the teacher asks the rest of the class to turn to an elbow partner, which is just someone who is sitting close to them, and tell their partner the answer the student just said, but in their own words. This allows students, again, to work out the thinking in their minds and understand the concept better. It also incorporates 100% ratio in your classroom. We have found when we have students working in pairs, and especially if they get up and go work with another partner across the room, it is easier to have students stand while they do this, simply because then we don't have to do the cleaning for COVID-19 to protect our students during this pandemic. And of course, they always spend less than 15 minutes together working. Usually, it's just a matter of a couple minutes if they're sharing an answer. One of the best lessons I have ever seen for engagement and students owning their learning was a teacher who taught an entire lesson based on a merger of the Socratic and Piagetian methods. This teacher used 100% questions to teach the brand new concept to his students. He used Vygotsky's scaffolding by starting with questions about the part of the content that they previously knew. Then he continued to ask probing questions, leading students to the new concept that they excitedly answered and had lots of hands raised in the classroom to show the learning that they were understanding. Students love this method because they become the authority. They become the one who discovers this new idea. Plus, they will remember it for a very long time because they understand why this concept is true.
This is especially effective in the math classroom. Finally, it's important to involve parents. Students spend more than 75% of their time at home during a typical school week. Therefore, we need parents' support, especially if we have to move into another shutdown as a result of this pandemic. One method we can use while students are in school, or if they're in shutdown, is to have students teach parents a concept, one that we have already been working on for a while. This allows students to work out the thinking in their brain, present it to someone else, and then have a parent be able to give feedback. Typically, when I do this, or when teachers I know who have done this do this, they send home questions for the parent to answer after the student has taught the lesson. Questions may include, how well did the student seem to understand the concept? Or, was the student able to answer your questions if you had any during the lesson? The advantage of this is that if a student does get confused, the parent is usually there to help fill in those gaps of student learning. Now, it is possible that as students progress into chemistry or calculus, that the parent really will learn a new concept, which is great because it gives that student authority. Whether we are in shutdown or in school, it is good to communicate to your parents exactly how they can help your students. And that may be as simple as holding students accountable for their learning. Turning off the television, checking to make sure their homework is complete, ensuring that they have completed their homework before they go play or hang out with friends, or even helping the students set up a reward system that is timed, where they work for a while, then have a short timed break of fun, and then work again and have a short time break of fun. We can also enlist parents to grow our students through reading to our students, or if the student is older, having them participate in a type of book club with their parents, where the parent and older student read the same book and then compare thoughts about what they are reading. We can ask parents to try a new recipe or attempt a building project to help students with the math as they measure. Another idea during shutdown is to have a Zoom meeting and with your students, but then have the parents join you and you suggest some of these ideas to the parents. These thoughts I've shared with you today are just ideas to get you started. As good practitioners, we know that we should always reflect to grow ourselves. So please take a moment now to find pen and paper and write down just one idea that you would like to take to your classroom in the next 7 days. This may be a way to incorporate ratio or partner work. Maybe you would like to try small group remediation or formative evaluations. Consider ratio in your classroom. Whatever it is, write it down right now. And then place this in a prominent place where you do your lesson planning. If you are interested in learning more, I encourage you to continue reading and exploring ideas for student engagement. These are pictured here are books that I have referred to in this talk
But there are many authors that have great information about student engagement, especially during this pandemic. In a minute, we will be addressing your questions, so please don't leave. Thank you for joining me. Thank you very much, Christine. Yes. Thank you. It was a pleasure. And I remember the teaching like a champion. There was another teacher that suggested that. Shumë faleminderit Kristit. Nëse mbani mend kushdo që ka qenë në seminarin ton të drejtuar nga Jenny Willis përpara një viti, teaching like a champion, të mësosh si një kampion. E mbaj mend që edhe ajo e ka përdorur, ajo trajnere ka përdorur këtë libër apo këtë link. Edhe keni qenë shumë të mirë duke ndihmuar njëri tjetrin tek chati, se si të dëgjojmë, si të shkojmë ku të shkojmë për përkthimin në shqip e gjëra të tilla. Bravo. Po do shkojmë së shpejti tek pyetjet që keni brenda 5 minutave, por përpara se të shkojmë tek koha me pyetje përgjigjeve, doja t'ju tregoja pak për një mundësi që kemi së shpejti për zhvillimin personal edhe shpirtëror në grupe të vogla, sidomos për mësueset. Më vjen keq për ju mësues meshkuj, por shpresoj do kemi diçka së shpejti dhe për ju, por kemi një libër, Fluturim në lartësi, i cili është një mjet për zhvillimin personal edhe shpirtëror dhe ka 6 sesione. Dhe tema që mund të trajtohen aty është që si të kuptosh se sa unike je ti, personalitetin tënd, cili është drejtimi që duhet të marrësh në jetë, si të analizosh jetën tënde, dhe më shumë se sa edhe vetëm thjesht 6 tema që janë shumë të mira, por si në asnjë vend tjetër krijohet një komunitet shumë familjar, shumë i ngrohtë, ku ne mësojmë së bashku, ndajmë gjërat nga jeta jonë së bashku, edhe e mbështesim njëra tjetrën. Dhe kemi shumë edhe qeshje, edhe argëtim, por edhe gjëra miqësi më të thellë që kalojmë. Kështu që ju inkurajoj shumë, ju nxit shumë ju mësuese që të regjistroheni për këtë grupin e vogël të udhëtimi i jetës tënde sipas projektit të shkosh nga ku je atje ku dëshiron të shkosh, të jesh. Dhe së shpejti do vendosim një anketë, një pyetësor, ku juve mund ta plotësoni dhe të shkruani nëse gjithashtu keni dëshirë që të bëni pjesë e një grupi të vogël të tillë, qoftë fizikisht që mund të takohemi ose edhe online. Por do jeni duke e plotësuar së shpejti dhe këtë. Për t'ju informuar më shumë për aktivitetet tona që kemi, ne ju nxisim që të shkoni tek faqja jon, IR, International School Project, në Facebook edhe t'i bëni like faqes sonë. Mirë, do kemi tani fletën me linkun për të plotësuar. Nëse doni të bëni pjesë e këtij grupi të vogël, gjithashtu edhe për sa i përket ndjekjes së këtij webinari, unë e di që ka qenë mbas edhe një sfidë, domethënë edhe unë për vete duke u përgatitur për këtë webinar, e kuptova që nga telefoni im ishte më vështirë për të marrë të gjithë informacionin se sa në kompjuter, për shembull e pash që ishte një bisedë e tillë aty, që kishit edhe ju, por shpresoj që keni marrë maksimumin. Mua më pëlqeu shumë metoda sokratike për shembull, më sfidoi ajo metoda sokratike, po jam e sigurt që keni gjetur diçka në këtë seminar. Në rregull. Plumbi do ta kemi së shpejti atë pyetësorin. Dhe do ju pastaj mbasi do plotësojmë këtë pyetësor me informacionin që keni. Gjithashtu një informacion për këtë është që me që mbase mund të ketë edhe shumë ngarkesë, e kuptuam dhe në fillim që duket sikur kishte pak ngarkesë për t'u futur, por do jemi automatikisht do shkojë në emailin tuaj dhe brenda një ore ne mund t'ju japim një mundësi që edhe brenda një orë mund ta plotësoni. Pastaj do të mbyllet linku, kështu që brenda një ore do keni mundësi, nëse nuk mund ta plotësoni direkt tani, brenda një ore mund të keni kohë për ta plotësuar linkun edhe për të na dërguar ne. Sepse edhe vendet në këto grupet e vogla janë të limituara. Mirë, po ja lë Pullumbi tani nëse do jetë
Në fund, kur të përfundoj webinari, do të shfaqet në ekran linku për pyetësorin, por përpara se sa të mbyllim, do të japim mundësinë Kristit të përgjigjet disa pyetjeve që mësuesit kanë bërë. Ne ja kemi dërguar Kristit disa prej pyetjeve. Kështu që Kristi, we have sent you some questions. I hope you have read them. Yes, I have. Okay, so let me wait just a second to turn on translation option, and then you can start answering. Okay. I see one of the questions is, what do you do when students don't want to learn? Great question, and this is difficult. Nxënës nuk dëshiron të mësoj. Është e vështirë. Marrëdhëniet janë shumë të rëndësishme. Është e rëndësishme që të ndërtoni marrëdhënie që të mund të kuptoni më shumë për backgroundin e tyre dhe pastaj të kuptoni reagimin e tyre. Ndërsa ata do të ndihen më të kuptuar, do të reagojnë mirë ndaj gjërave që do t'ju kërkoni. Kur nxënësit janë në një distancë 1.5 metër, si arrin që ta bëjnë punën që u kërkohet në dyshe, për shembull. Në rastet kur nxënësit janë edhe larg dhe bëjnë punë bashk, bëhet pak zhurmë dhe s'ka problem, se të paktën po flasin në lidhje me përmbajtjen, mësimin që juve ju po ju kërkoni. Dhe gjithashtu ju jep mundësinë edhe të kuptoni a e kanë kuptuar ata çfarë po bëni. Në shkollën tonë, nëse janë në një distancë 1.5 metre, duhet sigurohemi që e kanë maskat. Dhe e për masat e klasave tona, jo çdo klasë u jep mundësinë që të jenë 2 metra larg njëri tjetrit. Por siç ju thash, ju mund të keni disa nxënës që shkojnë tek disa të tjerë, pra edhe tham që koha që duhet të komunikojnë bashkë është më pak se 15 minuta. Ka nxënës në klasë që nuk janë të lirë të shprehen. Kjo është një pyetje fantastike. Sepse është e vërtetë që ne kemi nxënës të ndrojtur dhe këtu është kyçe puna jonë. Mbase ju i vendosni në dyshe me dikë me të cilin ata janë rehat të flasin. Dhe nëse ka raste për shembull që janë pak shumë të ndrojtur të dyja palët, atëherë juve shkoni dhe bëni rolin e moderatorit dhe i ndihmoni. Edhe kjo i inkurajon edhe ata që janë më të urtët që të flasin. Po me ata që flasin 50% të kohës, mbase unë nuk e kam bërë të qartë. 50% të kohës ata duhet të flasin, desha them këtë. Për shembull, në një test, kur kanë bërë një test, kanë qëndruar në heshtje. Por në rastet e tjera, në një ditë tjetër, kur janë në punë në dysh ose në grup, ose në diskutim në klasë, për shembull duke folur për lëndën e historisë, ose për një problem matematike. Dhe mësuesi ju bën shumë pyetje, duke i nxitur nxënësit të flasin në dyshe. Me këtë këtë nënkuptova kur thash 50% të kohës duhet flasin. Ka nxënës që janë më të urtë edhe flasin më pak, nuk ka problem. Me kalimin e kohës ata do të gjejnë vendin e tyre dhe shpresoj që do të rehatohen që të flasin. Sidomos nëse keni një klasë që ka shumë komunikime dhe zhurmë dhe ata do fillojnë të marrin zemër nga nxënësit e tjerë. Pra, ndërsa fillojnë edhe rehatohen, ndihen rehat në klasë, atëherë ata do të fillojnë të angazhohen më shumë. Edhe është e rëndësishme për aftësitë e tyre shoqërore që të fillojnë të mësojnë edhe të punojnë me njëri tjetrin të komunikojnë. Si ti motivojmë studentët në këtë kohë, nxënësit në këtë kohë? Është pyetje shumë e rëndësishme. Unë jam koordinatore e një shkolle të mesme dhe realiteti është që shumë nxënës kanë këtë vështirësi që ju përmendët. Nëse i kemi nxënësit në klasë, neve mund t'i motivojmë duke bërë aktivitete argëtuese.
Pra duke ju dhënë mundësinë që të bashkëpunojnë, bashkëveprojnë, komunikojnë me nxënësit e tyre në lidhje me temën ose lëndën që neve duam t'ju mësojmë. Pra nxitja e bashkëpunimit, ndërtimi i marrëdhënies me këta nxënës që nuk duan mbase të punojnë ose të angazhohen shumë. Nëse do kemi mundësinë për të siguruar aspektin digital, sidomos për ata që nuk kanë dëshirë të punojnë në grup, por kështu është e rëndësishme që të kemi mbështetjen e prindërve. Neve kemi, siç thash, me këtë 4% e nxënësve që kanë zgjedhur që ta bëjnë në distancë, i nxisim shumë mësuesit që prindrit e tyre që të përfshihen. Dhe nganjëherë unë kërkoj që të më shkruajnë email mua si një mënyrë se si mund të angazhohen. Unë kam zhvilluar një marrëdhënie me ta, kështu që edhe kjo është një mënyrë tjetër se si mund t'i ndihmoj që të angazhohen. Burime online, ajo që unë sugjerova në fillim, teachlikeachampion.com, edhe visiblelearning.org. Sepse kërkimi i bërë në këtë libër ka përmendur disa strategji të ndryshme nxënjeje dhe ai, autori, nëpërmjet studimit që ka bërë, arrin në konkluzionin se cilat janë metodat më të sukseshme. Si mësues ne e dim që mund të bëjmë 100 gjëra. Cila është më efektivja, na e ka bërë më të lehtë autori. Ai ka një tabel ku ndahet me përqindje se cila metodë dhe efektiviteti se cilës. Dhe disa nga metodat që unë përmenda sot janë në listën e tij kryesore, të parët në listë. Këtu, pra te kjo tabel gjendet se cila metodë dhe shpjegohet dhe vlerësohet edhe efektiviteti. Ka tani studime të reja që mbase mund të ndryshojnë disi vlerësimin, por këtë visuallearning.org unë e sugjeroj fort. Këto burime janë burime që gjenden falas. Si ndan detyrat mësuesi, qoftë me mësuesin ndihmës ose me nxënësit. Ne kemi komunitete nxënje profesioniste ku mësuesit punojnë bashkë për t'ju prezantuar nxënësve të tyre detyrat të ndryshme. Dhe kur në bazë të detyrës që kanë, ata mund të ndajnë detyrat e tyre dhe ka detyra që gjenden online. Unë do të sugjeroja që të shkoni aty online edhe të kontrolloni për online, ose të komunikoni me mësues të cilët japin të njëjtën lëndë me ju dhe të komunikoni me ta, të shkoni në konferenca, të mësoni nga libra të ndryshëm prej të cilëve mund të merrni shumë ide. Për sa i përket ndarjes së detyrës mes një mësuesi dhe një nxënëse, mund të bëhet ndryshe. Ajo që është më efektivja janë ato që ne i quajmë dysheme e ulët dhe tavani i lartë. Ky koncept është And her research has shown that there are sorry, I lost my train of thought. That if it has a low floor, in other words, everyone can enter into the task, even our lowest student. And then as they work on that task, that worksheet, it gets progressively harder until it has a high ceiling where even our highest students are being enriched by the end of the task. All right. Good.
Good, good. Are there more questions here I'm missing? All right, I think that might be it. Thank you, Christy, again. Yeah, we appreciate you being with us, and we knew that you liked you pursue what is methods that are research. So I appreciate that you shared them with us tonight. Well, thank you all for letting me join you and giving up your Faleminderit për mundësinë I që më know dalë that bashkë me ju këtu your mbrëmje. evenings are very, very full as teachers, and I appreciate your time, especially as you are overworked and you have so much you're doing for our students. Thank you for doing that. Shumë faleminderit, Kristi. Siç e tham edhe në fillim fare, pra që ajo synon këto metodat që janë mbi baza kërkimore, edhe e pam edhe sot tek seminari që sidomos edhe ajo visibleLearning.org, domethënë shpresoj që edhe ju që kuptoni anglisht mund të shkoni edhe të gjeni materiale, dhe ajo tabela që përmendi Kristi, shpresoj të jetë ndihmë për të kuptuar dhe për të shkuar shpejt tek ato metodat që janë më efektive. Shumë faleminderit. Mirë, së shpejti tani do kemi pra fletën e anketës, e pyetësorit për ne, dhe njëkohësisht do t'ju vi në email automatikisht edhe linku, disa për jush keni shkruar aty nëse si mund ta kemi materialin. Do ta keni materialin para merak. Do vi përmes linkut që do vi në emailin tuaj dhe do ta keni dhe mund ta shikoni edhe më tej, edhe më mbrapa, pas ditës së sotme. Mirë, pra do ta mbyllim këtu, siç u tham që do ishim 1 orë së bashku, ndërkohë që ne po ndiqim këtë webinar, e kuptova edhe një herë sa më ka marrë malli për ju që t'ju takoj fizikisht, live. Por shpresojmë që do kemi mundësi, edhe ky vërtet edhe webinari ishte vetëm i pari, mundësia e parë që kishim për këtë vit të ri akademik me International School Project, po do kemi dhe mundësi të tjera, qoftë edhe seminaret e tjera që do kemi. Kam Gentin këtu, që i njihni shumë mirë shumica prej jush, që tek email do vi dhe linku për pyetësorin. Pra siç thash, Kolumbi do ta vendos menjëherë sa po të mbarojmë, por njëkohësisht do ju vi dhe në email linku për pyetësorin që ju lutem ta plotësoni brenda kësaj ore sapo të kemi mbaruar. Mirë? Doja edhe një herë të teksoja, pra do kemi edhe seminare të tjera, edhe mundësi të tjera, qoftë edhe me grupin e vogël, por seminaret më të shpejta që kemi tani në nëntor janë me datën 3 nëntor, që i bie të martën në 3:30 deri në 5:30 në Elbasan, dhe me datën 12 nëntor në Tiranë, pas të VSH-s tek zyrat tona, dhe tema është realiteti i ri, metoda alternative të angazhimit në klasë me do jemi me doktoresh Edira Gjonin. Shpresoj që do kënaqemi shumë. Deri herët e tjera që do takohemi, qofshi shëndosh e mirë dhe miru takofshim. Miru pafshim.